You are sitting in a space that was originally created as the beating heart of the most extreme communist propaganda in Europe. And you were never supposed to come here. At that time, together with other 2.2 million Albanians, I was told to never come to you, never shake hands with you, never speak to you, and if you dared come here, to kill you. But times changed and we changed along with them, as this city changed and this space did too. So here you are, and thank you to all of you and all of those who preceded you, and to the founding fathers of your united family of free people first and foremost, for having been an inspiration for our painful change all the way. Since when, for the first time in our history, we could choose freely the side we wanted to be, your union side. But believe me, it was not easy at all. What you are about to watch for a few minutes was our endless life without you. Tirana was the most isolated capital of Europe. Once an old little town, it became Albania's capital city in 1917, 5 years after our nation declared its independence from the Ottoman Empire. The first attempt at planning Tirana's future followed the arrival of a Prussian prince named Wied, whose wife was Princess Marie of Netherlands, and of whom it is remembered the name the hideous French press gave him, Prince de Wied. He was picked by the European great powers to calm down the independent Albanians, but couldn't last longer than 6 months. The real planning took off when the Albanian king, a smart guy with no royal blood who started his public career as interior minister, commissioned it to the Italians. Later on, a famous Soviet writer who passed by, Ilya Ehrenburg, wrote, "I've seen cities without boulevards, but in Tirana, I saw for the first time a boulevard without a city." After World War II, Albania fell under the most ruthless communist regime of the entire Soviet Empire. The Albanian dictator was an ultra-Orthodox Stalinist who came to power thanks to the support of the Yugoslav communists. Nevertheless, he quickly denounced as treacherous the non-alignment policy of the neighborly communist Yugoslavia and strengthened ties with Stalin. After the death of Stalin, he condemned as high treason the new course of the so-called peaceful coexistence with the West, launched by the Kremlin Tsar, Nikita Khrushchev, and severed ties with Moscow. Albania pledged eternal loyalty to Stalinism and walked out of the Warsaw Treaty, becoming the only country to fight both the American imperialism and the Soviet social imperialism. To him, Enver Hoxha, you were just the mad dogs of one or the other. The Albanian 1960s and 70s were marked by the devastating influence of communist China's Cultural Revolution. At that horrific time, Albania experienced two shocking waves. Banishment of God made Albania the only constitutionally enshrined atheist republic in the world. Thousands of churches and mosques were ravaged and razed to the ground. Hundreds of thousands of religious artworks and books were burned in the streets. All the clergy was arrested, killed, and jailed for life. The second shock that followed was the ban of the world 20th century art and culture. I need somebody help. All the music, visual arts, literature, and movies deemed as degenerate modernism were forbidden, and all the rest was filtered through the lens of the so-called Marxist-Leninist critique, from Odyssey to Lenin himself, whose book What Is to Be Done was also barred. Architecture made no exception. No private property or private cars were allowed, not even free movement within the country.
Everyone's workplace was decided by the state, which controlled demographics as everything else with an iron fist. The fall of communism propelled Tirana to the other extreme of the pendulum. Faced with a massive and rapid demographic change, the capital saw hundreds of thousands of people flocking in and settling in the large agricultural fields surrounding the city. The 1990s were defined by a devastating number of people squatting free land from the center to all the surrounding outskirts of the capital. Tirana lost all its parks and green areas. Heaps of trees were cut, and illegal buildings mushroomed everywhere, day and night, year after year. In 2000, when I was elected mayor, the city had a budget of 0.something for capital investments. There were literally only 78 lamps still working in the public lighting network of Tirana, and energy cuts were dominant for years. Collection of municipal taxes amounted to a mere 4%. No other capital city in Europe had to start off from beneath the scratch, like Tirana did. What have we done to the world? No other city in Europe had to experience the amount of illegal building demolitions Tirana witnessed. More than 10,000 1- to 8-story edifices had to go to leave room for a massive reconstruction of infrastructure and a large replanting of trees. The pyramids, once the pompous symbol of the dictatorship, turned into an abandoned monument, a hideous symbol of all the urban ugliness we grew in. Today, this building is reborn to serve the hopes and dreams of the Albanian youth, while Tirana is working hard every day to become the place to be. And here we are, together. I hope you understand a little bit better now why we love you unconditionally. We learn step by step that you are far from being perfect, but we know better than everyone else that you are the best company one can get in this world. And trust me, we'll convince you that we are the best friends you can get all the way. I hope it was not boring, and enjoy this day in the most Euro-optimist country of Europe. This is not propaganda. It is the EU barometer that says it every year and again. Welcome to Albania, the new Europe of the Balkans, dear friends. So after this bit of unavoidable light propaganda, let me warmly welcome you here. What was once në një vend që dikur ka qenë një bastion I propagandës mirëfillt. Të nderuar miq, ndihem vërtet mirë që bashkohemi e që kujtojmë atë udhtim përbashkët që u nis 9 vjet më parë nga Angela Merkel në Berlin, e që qëndrojmë këtu si anëtarë të barabartë të komunitetit politik evropian. Disa prej jush janë nga BE-ja, e disa të tjerë, përfshi edhe veten, jemi nga EJA, pa bën. E megjithatë, të gjithë ne besojmë fort këto ditë në nevojën e një çatije të përbashkët, një tryeze të bashkëndar, e madje edhe të një llogoreje të përbashkët në këto kohë rasprove, që duket se do të përkeqësohen para se sa të përmirësohen. Një luftë në pragun e Evropës, ku një regjim ka detyruar një vend të pavarur të mbrojë territorin e vet, na ka treguar që bota po ndryshon shumë më shpejt e shumë më ndryshe se sa që kemi parashikuar shumica prej nesh. Ka një sulm shkatrues kundër Izraeli që ka detyruar një tjetër kom demokratik që të vetë mbrohet, ndërkohë që jemi solidar
me Izraelin për hapja e të mërshme urrëties dëshmon edhe një herë që pikpamje të ndryshme për botën po krijojnë dasi midis e përreth komunitetit tonë demokratik. Një pyetje ngutshme të cilën e mendoj gjithmonë është se si po reagojmë ndaj kësaj skene që zhvillohet përtej kufive tanë, ndërkohë që ne jemi të bashkuar kundër veprimeve të Rusisë në Ukrainë. A jemi duke parashikuar apo përgatisim një përgjigje ndaj sfidave politike me cilat përballet komuniteti ynë? Ka shumë sfida, por për të gjithë ata ne këtu që përfaqësojmë Europën pa bën, sfida më e madhe politike është ndarja e dhimbshme midis antarëve të BE-s dhe jo antarëve të BE-s. Të jetosh pa BE nuk është e lehtë. Sfida që me cilat përballen vendet jo anëtare të BE-s po intensifikohen krahasuar me homologët e tyre të BE-s. Ndërkohë që ju të gjithë jeni të ndërgjegjshëm për këtë, unë nuk do të drejtoj gishtin ndaj askujt apo do të ankohem këtu, por dua të ngrej disa pikpyetje, duke pasur parasysh dinamikat në ndryshim të shpejtë në botë. A mund të përballojmë këto ndasi midis vendeve të Bashkimit Evropian e jo Bashkimit Evropian, siç mund të bënin 9 vjet më parë kur nisi procesi i Berlinit. Në 2014 udhëheqësit e Ballkanit Perëndimor u takuan në Berlin, shenjoi një moment historik për këtë rajon. Udhëheqësit e 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor u bashkuan për herë të parë në historinë e fqenjësisë sonë, jo për të diskutuar interpretimet e ndryshme të një të shkuarit përbashkët, por për të nisur në një rrugtim bashkëpunues drejt një objektivi domethënës të përbashkët për ta transformuar këtë rajon të pazhvilluar, traumatizuar në një zonë që pasqyron 4 lirit e BE-s, lirinë e lëvizjes së njerëzve, mallrave, shërbimeve, kapitalit. Gjatë këtyre 9 viteve kemi dëshmuar takimet pa numërta midis nesh dhe palës së BE-s, si edhe midis nesh. Ne edhe u bëm pioner të iniciativave tona siç Ballkani Perëndimor, që do të kishte qenë i pa konceptueshëm pa procesin e Berlinit. Duke reflektuar për këto 9 vite, ne kemi përftuar mjaft përvojë duke shkëmbyer pikpamje dhe duke mësuar që në mënyrë civile të mos bijmë dakord, të bijmë dakord që s'bijmë dakord për çështje debatueshme. U detyrohemi mirënjohje vendeve si Franca, Italia, Australia, të cilat Gjermania, të cilët kanë qenë kampionë të kësaj nisme nga 2014 deri më tej. Mendoj që në fakt futja e kësaj fryme kombinimi në frymën e rajonit është një arritje e madhe e procesit të Berlinit dhe kësaj nisme vizionare. Megjithatë, më duhet të theksoj se premtimet ekonomike të procesit të Berlinit nuk janë realizuar plotësisht, për ta thënë në mënyrë të butë, sidomos kur krahasohet me mendësinë transformuese politike që ka sjell Angela Merkel e theksoi këtë në procesin e Berlinit takimin e Polonisë. Dhe në fakt ajo tha që demokracia pa infrastrukturë nuk mund të funksionojë si duhet. Në fakt është për të përgëzuar Ursula dhe Komisioni dhe duhet të shpreh mirënjohjen për përpjekjet e pareshtura të komisionerit Barhelji që në fakt na ka shkundër të gjithë dhe duke na drejtuar dhe tashmë po ndërmarrim hapa të domethënëse për ndryshime kryesore politike të cilat dhe ekonomike të cilat vijnë për Ballkanin Perëndimor. Ky është hapi i parë i guximshëm pas përsëritjeve dëshpëruese të të marrit me një sër dokumentesh dhe ndërkohë tashmë jemi në pikën kur diskutojnë ekonominë e kështu me radhë. Shqipëria vlerësoi që prej ditës së parë vlerën e padiskutueshme të shtuar që mund të japim këtë drejtim dhe kemi luajtur rolin ton, por e vërteta është që ndërkohë që përpjekjet për të hequr tarifat dhe përpjekjet e tjera thelbësore, procesi është penguar nga çështje afatgjata aty pashëm midis disa vendeve të rajonit për të
Thënë për të folur për të diskutuar këtë, mund të them që fqinjët tanë të BE-s kanë marrë të paktën mbi 4.500 euro për frym, ndërkohë që vendet tona marrin në vit 138 euro për frym. Dhe këto shifra janë një dëshmi fillestare e shkallës së frikshme të një ndarje klasore, do doja thoja, e cila ka thelluar në mënyrë progresive ndarjen tonë në të njëjtën shtëpi të Evropës, në të njëjtën vit ku kriza të forta kanë goditur kontinentin, ndërkohë që thellësia e rëndesa e këtyre krizave na kanë sjellë edhe më afër në nivel politike njerëzor. Në fakt, në kuadër të planit të investimit Ballkanit Perëndimor, investimet janë domethënëse, por vetëm 10% janë grante dhe 90% janë hua. Dhe ndërkohë, mekanizmi për qasjen e tyre është i vjetruar dhe i ngadalë. Lutem më kuptoni, nuk po kërkoj përfitimet të barabarta financiare për vendet jo anëtare të BE-s apo një proces për shpejtuar të antarësimit. Procesi i bazuar në merita drejt antarësimit të plot duhet të vazhdojë për të mirën tonë. Ajo çfarë po them është që në këtë peizazh që zhvillohet shpejt në kohët e sotme dhe një botë ku vendimet geostrategjike dhe të përshpejtuara po shndrohen gjithmonë më tepër në avantazhet e autokracive që po përpiqen të mbledhin forca dhe për ndryshuar mënyrën se si funksionon bota që nga lufta e dytë botërore, ne duhet të eksplorojmë rrugë të reja për të mbyllur, për të ngushtuar hendeqet ekzistuese, për të siguruar një ekzistencë të harmonishme të Evropës dhe të merremi me këtë ndasi përpara se ta dëmtojnë Europën së brendshme. Në fakt, e kuptoj që ideja e 33, 35 apo 40 antarëve të Bashkimit Evropian është diçka mjaft sfiduese për të parashikuar në të ardhmen e afërt në këtë kohë mjaft të trazuar brenda perimetrave të ndryshëm. Në vend të kësaj, do të pyesja, do të ishte më pragmatike që të riformësonim rrugtimin nga bisedimet e antarësimit deri në antarësim dhe të mos nxitojmë duke vendosur afate antarësimi të cilat mund as mos të dakordosohen apo të përmbahen 27 antarëve, por edhe të kundërshtojnë parimet e meritës së integrimit të plotës së cilit prej vendeve. A do të ishte më e drejtë që të trajtojë inercia e kësaj ndasie duke futur statusin e vëzhguesit të vendeve që janë në tranzit nga çelja e negociatave deri tek antarësimi i plot. Ky status i ndërmjetëm do të jepte disa privilegje, natyrisht pa të drejtë vote. Mund t'u jepte përfitime domethënëse të gjitha palëve, duke rritur edhe unitetin politik mes Evropës demokratike, gjithashtu edhe rritjen e qeverisjes demokratike në Ballkanin Perëndimor. Në qoftë se mund ta heqim këtë ide të një marrëdhënie jetëlare të funksionojmë si partner, do të mund të kuptonim sfidat e përbashkëta, do të ndanim më mirë barrat e kohëve padyshim të sfiduese që shtrihen para nesh. Plani i rritjes është një fillim premtues drejt kësaj rruge që në fakt do të eksplorojë në mënyrë kurajoze të guximshme këtë mbyllje të kësaj ndarjeje midis kontinentit. Faleminderit edhe një herë dhe rroftë Europa. Më lini tashmë që t'ja kaloj fjalën kancelarit Scholz për të mbajtur fjalën e tij. Të dashur kolegë, të nderuar të ftuar, Kryeministri Rama e di që Shqipëria njihet për mikpritjen e saj dhe kjo është vërtetuar edhe një herë sot. Ne sigurisht e kemi kuptuar jo vetëm sot, por edhe kur kemi patur takimin e Këshillit Evropian. Dëshiroj t'ju falenderoj juve dhe ekipit tuaj për këtë përgatitje shumë të mirë të samitit, por gjithashtu edhe për takimet e shumta të nivelit të lartë dhe ministerialet që organizuan në Tiranë gjatë muajve të fundit në kuadër të procesit të Berlinit. Kam raporte të shkëlqyera për takimet, sepse kanë qenë shumë efikase dhe kanë qenë të përgatitura fort mirë. Po, unë mbaj mend shumë mirë kur ne u takuam vjet në Berlin dhe të gjithë eram dakord që procesi i Berlinit është instrumenti më i mirë. Jo vetëm që të çlirohet potenciali i plotë i bashkëpunimit rajonal, por edhe për të përshpejtuar integrimin në BE të gjitha vendeve të Ballkanit Perëndimor.
Ky vlerësim është po aq i vërtet sot sa çka qenë edhe vjet. Procesi i Berlinit është një forum bashkëpunimi kur bashkëpunimi është i nevojshëm, pra kërkohet më shumë se kur. Lufta e Rusisë kundër Ukrainës edhe një herë ka treguar se sa e rëndësishme është që ne të flasim me një zë të vetëm europian dhe që ne të bashkëpunojmë edhe më tej dhe theksoj këtë çështje. Dhe siç e përmendet edhe ju në fjalimin tuaj, është shumë e qartë në formë absolute që fakti që ne jemi të ulur këtu të gjithë së bashku, ne e dim që kemi një situatë të re shumë të vështirë, jo shumë larg nesh që po ndodh tashmë me agresionin e Hamasit kundër Izraelit dhe të gjitha pasojat që ka dhe do të mund të ketë. Dhe po, edhe krizat e shumëfishta këtu në rajon, në Ballkanin Perëndimor, kanë theksuar nevojën urgjente për të punuar më fort së bashku dhe për të tejkaluar antagonizmat. Ka ardhur koha për të tejkaluar konfliktet të cilat kanë vijuar për shumë më gjatë dhe që në fakt ju kanë mbajtur dhe vetëm ju mbajnë juve në vend numëro. Pra, këto përshkallëzime të kohëve të fundit në veri të Kosovës kanë vërtetuar sa rëndësishme është kjo. Ne duhet të përfundojmë më në fund pra zbatimin e marrëveshjeve të cilat janë arritur me anën e dialogut të normalizimit të udhëhequr nga BE-ja dhe jam shumë i kënaqur që për herë të parë ky summit organizohet në një vend të Ballkanit Perëndimor. Është një sinjal i fortë dhe thekson edhe pronësinë që ka rajoni në këtë proces dhe ne duhet ta përdorim këtë rast për të përqendruar tek objektivi që kanë të gjitha shoqëritë e Ballkanit Perëndimor dhe ky është integrimi brenda rajonit dhe ecuria e mëtejshme në rrugtimin drejt BE-s. Vitin e shkuar ju keni marrë disa hapat madhore në lidhje me nënshkrimin e 3 marrëveshjeve të lëvizshmërisë dhe jam vërtet shumë mirënjohës që 4 nga 6 shtete i kanë ratifikuar këto marrëveshje deri më tash. Ndikimi i këtyre marrëveshjeve tek qytetarët e Ballkanit Perëndimor është vërtet konkret, sepse tashmë qytetarët mund të udhtojnë dhe të kalojnë kufit vetëm me kartën e identitetit, mund të përfundojnë studimet apo të kenë një vend pune në një vend fqinj. Ne duhet të punojmë më tej për këtë që kemi bërë deri më tash dhe të theksojmë në fakt edhe më tej dhe të plotësojmë marrëveshjet që kemi planifikuar dhe të diskutojmë sot idetë që kemi për bashkëpunimin rajonal për ta kthyer atë në një histori suksesi. Dhe çfarë do lloj ecurie që do të kemi për tregun e përbashkët rajonal do t'ju sjell gjithnjë më shumë tek standardet e BE-s dhe mund të mbështeteni tek ne, tek Gjermania, tek qeveria jon dhe flas edhe për kolegët e mi. Ky është procesi i Berlinit. Le të vijojmë duke bërë gjithçka realitet. Faleminderit. Faleminderit, nderuar kancelar, dhe përpara se t'ja kaloj fjalën presidentes së Komisionit Evropian, dëshiroj që t'ju tregoj të gjithëve që Ursula ju ka paraprirë të gjithëve pasi ka ardhur që dje dhe hapi dyert për qytetarët e rinj shqiptar, por edhe për qytetarët e rinj të rajonit, të cilët tashmë mund të aplikojnë për vitin akademik 2024-2025 të Kolegjit të Europës që do të hapet në Tiranë. Dhe dëshiroj që t'i falenderoj të gjithë për punën që kanë bërë dhe që e bën këtë gjë të mundur, pasi ne e vendosëm këtë gjë pra edhe në samitin e mëparshëm këtu në Tiranë. Në samitin që zhvillua midis Ballkanit Perëndimor dhe Bashkimit Evropian. Ursula Ksisoj, faleminderit shumë për gjithçka që po bën për ne. Dhe gjithashtu edhe që na bët këtë surprizë me shpejtësinë e kalimit nga fjalët në vepra që nuk është fare zakon për Bashkimin Evropian. Apo jo, të lutem. Faleminderit, zoti kryeministër i dashur Edi, kancelar të dashur miq. Çfarë historie kemi parë në ekranet tona? Çfarë historish, çfarë ngjarjeje, çfarë mesazhi i fuqishëm është ky, që jo vetëm që kemi pra procesin e Berlinit dhe herën e 10 që ne takohemi, po hera e parë në fakt që kjo ndodh në rajon dhe me fjalë të plota e të shkëlqyera ju e shpjeguat Edi që ne jemi dëshmitar të një lufte të tmerrshme që ka nisur Rusia kundër Ukrainës dhe Ukraina që lufton për sovranitetin dhe integritetin e vet territorial, por edhe për vlerat tona. Ne kemi parë gjithashtu edhe një sulm të tmerrshëm terrorist të Hamasit që ka vrarë më shumë se 1400 gra
burra, fëmijë, bebe, dhe kjo vetëm për arsye se ata janë hebrejnë. Ne po jetojmë në një planet që po digjet, jemi të sfiduar nga inteligjenca artificiale dhe në këto kohra na duhen miqt më të mirë të mundshëm dhe ju thatë që ne mund të jemi miqt tuaj më të mirë. Kështu që le të punojmë së bashku që ju të bëheni pjesë e një bashkimi evropian që ka treguar që është e mundur që së bashku ne të arrijmë një paqe që të zgjas, por edhe një begati të qëndrueshme. Dhe vërtet, çfarë mesazhi mrekullueshëm e i fuqishëm ishte ai i dieshmi, kur ne lançuam procesin e regjistrimit për këtu në Tiranë, për Kolegjin e Evropës, dhe ata student tashmë do të studiojnë çdo gjë që ka të bëjë me çështjet europiane, ata do të vinë nga Shqipëria, nga Ballkani, nga Bashkimi Evropian. Çfarë mesazhi i fuqishëm është ky për të gjithë brezat e ardhshëm dhe që do ta çojnë më tej idenë e BE-s. Dhe procesi i Berlinit, pra siç e tham, filloi në vitin 2014, edhe ja vlen që të shikojmë dokumentet e asaj kohe. Dhe në rast se mund të citoj, synimi është për të ecur përpara në formë të vërtet në rajon, por edhe për bashkëpunimin rajonal ekonomik. Dhe për këtë jemi këtu. Ne tashmë kemi hedhur themele të forta me planin ton të investimeve ekonomike për 30 miliard eurosh. Rezultatet po tregohen tashmë, 16 miliard euro janë përcaktuar dhe janë përdorur tashmë dhe dëshiroj që të flas pak për këtë çështje. Ekonomitë tona në Ballkanin Perëndimor dhe në tregun e vetëm të BE-s janë ende shumë larg njëra tjetrës. Ekonomitë e Ballkanit Perëndimor janë 35% në shifrën 35% të mesatares së BE-s dhe në vërtet duhet çlirojmë potencialin që ekziston në Ballkanin Perëndimor dhe që duhet ta sjellim atë më pranë masatare son. Dhe këtë do të arri edhe plani i rritjes. Pra, kjo është ideja. Ne e dim në fakt edhe nga përvoja e zgjerimit, nga fuqia, forca që ka zgjerimi për vlerat që na bashkojnë ne të gjithëve, vendet që bëhen pjesë të Bashkimit Evropian hap pas hapi. Por pjesa e dytë, elementi i dytë i fuqishëm ka të bëjë me zhvillimin ekonomik, sepse sa herë kemi pasur zgjerim, jo vetëm për vendet që janë bërë anëtare në BE kanë patur një rritje të madhe ekonomike, sa u bën pjesë e tregut të vetëm të BE-s, por edhe vetë Bashkimi Evropian u përmirësua sepse tregu i vetëm u zgjerua shumë. Dhe këto janë parime që i duam edhe i kemi përdorur dhe në planin e rritjes. Ne duam që në fusha specifike të hapim dyert e tregut të vetëm europian për vendet e Ballkanit Perëndimor, për firmat, kompanitë e Ballkanit Perëndimor, dhe këtë duhet ta krijojmë tashmë në fusha si për shembull lëvizja e lirë e mallrave dhe shërbimeve, transporti rrugor, energjia, por edhe tregu digital i Bashkimit Evropian, por mbi të gjitha pagesa pa para në dorë për ta bërë atë më të lehtë dhe për ta pasur njësojse në Bashkimin Evropian, dhe këto janë vetëm disa nga elementet. Po dhe sigurisht hapja e dyerve nuk mjafton. Vendet e Ballkanit Perëndimor gjithashtu duhet të përfundojnë edhe dhe të plotësojnë tregun e tyre rajonal. Kjo do të thotë që dhe tregu rajonal të përbashkët, që do të thotë që është kusht që edhe vendet e Ballkanit Perëndimor t'i ofrojnë qasje fqinjve të tyre në tregun e tyre. Pra po ta kthej këtë që thash ndryshe, në rast se ka bllokime, dhe të vetmet bllokim që ti arrin është veten tënde, sepse të tjerë do të ecin përpara. Dhe për të ecur përpara kërkohen reforma të thella, edhe për të përmirësuar klimatën e biznesit, për ta bërë mjedisin edhe më tërheqës. Dhe këto reforma do të shoqërohen nga financime për investime nga Bashkimi Evropian në rast se kryhen reformat. Kështu që plani i rritjes është në vërtet një stimul shumë i madh, është një stimul për të hapur dyert nga aspekti ekonomik, por edhe për të kërkuar edhe hapja në mëtejshme të kufive brenda vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe për që këto vende të kryen reformat e duhura dhe me këto arritje vijnë edhe financimet për investime. Dhe vetëm duke punuar së bashku, ne do të bëjmë të mundur që Ballkani Perëndimor të vijë aty ku i takon, në zemër të Bashkimit Evropian. Historia vërtet po ecën gjithnjë dhe mesazhi im është ky, që këto janë momente kyçe, decizive, vendimarrëse, mos i lini mundësitë që t'ju shpëtojnë, por kapeni momentin dhe për këtë do të punojmë së bashku. Faleminderit Edi. Faleminderit.
Përpara se sa t'i jap fjalën presidentit të Këshillit Evropian, dua të ndaj me ju një statistik që presidenti i Këshillit Evropian në fakt ka bërë vizita në rajon sa të gjithë paraardhësit e tij, nëse do të kishte qenë NATO e ai do të kishte qenë vend Jan Stoltenbergut, atëherë ai kishte kaluar me një vit mandatin e tij. Faleminderit zot kryeminist, faleminderit zonja Zotrinj. Dua që të them faleminderit Edi për mirëseardhjen e ngrohtë e për mikpritjen tuaj dhe këtë video të shkëlqyer që në fakt tregon mjaft kontekstin e këtij takimi. Është kënaqësi që gjendem këtu në Tiranë. Zonja Zotrin, dua po kështu që të falenderoj ju edhe kancelarin gjerman për zotin Scholz për angazhimin e fortë në rajon dhe udhëheqjen e tij. Në fakt, unë në Bled bëra pyetjen, a është BE-ja e kënaqur vetëm të menaxhojë kriza apo duam të udhëheqim dhe të formësojmë të ardhmen? Dhe në fakt pati një përgjigje të fortë të qartë, duam të udhëheqim dhe duam të bashkëndajmë të ardhmen. Zgjerimi është pjesë e kësaj përgjigjeje, sepse zgjerimi është investim në paqen dhe begatin qoftë të BE-s, ashtu edhe të antarëve të ardhshëm. Dhe ky procesi i Berlinit luan një rol të rëndësishëm për të nxitur bashkëpunimin efektiv dhe operativ midis partnerëve Ballkanit Perëndimor e Bashkimit Evropian, duke patur integrimin në BE si dritën orientuese. Në fakt, urrëktimi juaj ka nisur më shumë se 20 vjet më parë në Ballkanin Perëndimor, e megjithatë ka qenë një rrugë mjaft e ngadalë, shumë e ngadalë, shkënjyese për ju në rajon e për ne në Bashkimin Evropian. Por tashmë të gjithë ndjejmë, të gjithë e dim që është koha për të arritur premisën tonë, për të realizuar këtë premtim. Natyrisht na duhet të bëjmë shumë që të jemi gati nga të dyja palët. Partnerët e miqtan në rajon, ju e dini që ju duhet realizoni angazhimet tuaja duke nisur me reformat e nevojshme e në BE ne duhet të përgatitemi për të mirëpritur anëtar të rinj. Në mënyrë të përsëritur, besoj që duhet të jemi gati në të dyja anët deri në 2030 për të zgjeruar dhe e di që ky afat është hasur me disa skepticizma në rajonin tuaj, sepse keni pritur për një kohë të gjatë dhe e keni krahasuar zgjerimin me një nuse, dëndri i të cilit nuk vjen asnjëherë në dasëm. Megjithatë, ne po përgatisim këtë dasëm. Në BE, zgjerimi është e do të mbetet gjithmonë një proces bazuar në merit dhe në fakt duhet të duhet të bëjmë gjëra të lëvizim duke qenë se është e nevojshme nëpërmjet bërjes reformave nga ana juaj që janë të nevojshme dhe gjithashtu edhe nga ana jon për të nisur debatin serioz për të ardhmen e BE-s. Disa ditë më parë në Granadë së bashku me të tjerë udhëheqësit e BE-s diskutuan për herë të parë për këtë temë dhe ram dakord që duhet të bëhemi gati për zgjerimin e ardhshëm. Zonja e Zotrinj, lufta e Rusisë kundër Ukrainës e ka përshëndruar vëmendjen tonë te gjeopolitika e zgjerimit tek rajoni i Ballkanit Perëndimor. Asnjëherë më shumë se kur nuk duhet të rrim krah për krah si sot për të mbështetur të drejtë për të mbështetur popullin e Ukrainës dhe ne së bashku me ju Ballkanin Perëndimor në zemrën tonë do të jemi më të fortë. Do të jemi më të fortë për të vendosur standarde për të bashkuar me partnerët tanë për të nxitur vlerat tona dhe për të mbrojtur interesat e përbashkëta. Zonja dhe zotrinj, ju e keni bërë objektivin tuaj të antarësimit në BE të qartë si kristal shumë herë dhe duam që ju të keni sukses e të ju mbështesim në këtë rrugtim. Pra si do ta bëjmë këtë realitet? Së pari përmes integrimin gradual në politikat e BE-s. Përfitimet kësaj do të ndihen më shpejt nga qytetarët tuaj edhe gjatë procesit të antarësimit. Dhe
Ky integrim mund të ndodhë në fusha të ndryshme, sidomos në tregun e përbashkët sa i takon bashkëpunimit ekonomik. Ne kemi kuadra ambicioze mbështetjeje në përputhje me akit e Bashkimit Evropian dhe duhet që në fakt të mbështesim këto për shtetet anëtare të ardhshme. Së dyti, edhe përfundimi, realizimi i tregut përbashkët rajonal do të nxit këtë lloj integrimi, do ta bëjmë më tërheqës për investime dhe kam shumë kënaqësi që një marrëveshje e re për njohjen e kualifikimeve do të nënshkruhet sot. Dhe shpresojmë fort që edhe tre marrëveshjet e lëvizshmërisë që janë nënshkruar do të ratifikohen nga gjitha palët, sepse do të jenë në përfitim qoftë Ballkanit Perëndimor, po ashtu edhe të BE-s së fundi, zonja dhe zotrinj, se fundit në radhë, por jo nga rëndësia. Nuk mund të lëmë konflikte dypalshe të na mbajnë peng. Zgjidhja e tyre mund të jetë më e dhimbshme se reformat, por duhet bërë. Mos e lini fantazmat e së shkuarës t'ju vjedhin të ardhmen. Në fakt, tensionet midis Serbisë dhe Kosovës e kanë sjellë sërish këtë në vend të parë. Nuk ka asnjë bashkëpunim pa pajtim, nuk ka një të ardhme të qëndrueshme pa pajtim, dhe të gjithë e dimë që pajtimi kërkon kuraj politike dhe fokus të sinqert tek e ardhmja, fokus tek e ardhmja. Kjo do të jetë fryma për këtë samit, për samitin e BE-s, midis BE-s Ballkanit Perëndimor që do të zhvillohet në Bruksel. Së fundi, zonja dhe zotrinj, qytetarët tanë, sidomos të rinjt tanë, duan një të ardhme më të ndritshme dhe optimiste, një të ardhme të drejtë, të begat e plot mundësi. Dhe sigurisht që ne mund të bëjmë ndryshimin, mund ta bëjmë realitet së bashku nga e gjithë kontinenti ynë. Ju mund të mbështeteni në bashkëpunimin dhe angazhimin tonë të sinqert. Faleminderit. Faleminderit shumë, Charles. Më duhet të ndaj me ju që është gjithmonë kënaqësi mjaft e veçantë që të mirëpres këtu në Shqipëri kryeministrin e Spanjës, Pedron, për dy arsye mjaft të veçanta. Së pari, kur u njoh me rajonin ton, ishte pak më i ri. E u njoh duke parë vështirësitë e dhimbjet të shkuarës son. E së dyti, sepse deri sa erdhi këtu, ne nuk kishim pasur asnjë kryeminist shqiptar që të vinte në Shqipëri. Dhe për ne, Spanja ishte vetëm Real Madridi dhe Barcelona. Dhe asgjë tjetër përveç kësaj. Kështu që Pedro, faleminderit që ke ardhur sërish e fjala është për ty. Faleminderit Edi, faleminderit zoti kryeministër. Më lejoni që së pari të shpreh mirënjohjen time të madhe për ju edhe për procesin e Berlinit dhe që natyrisht na keni ftuar si presidenca e Këshillit Evropian që të jemi pjesë e këtij takimi dhe dëshiroj që të falenderoj edhe parafolësit Ursulën, Charlesin, natyrisht ju Edi për të gjitha. Natyrisht që Këshilli Evropian ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm për që ju të bëheni pjesë e Bashkimit Evropian dhe ky rol është gjithnjë më i rëndësishëm sa vi patakon zgjerimet dhe është një përparësi e lartë për Bashkimin Evropian. Takimi ynë ndodh në një moment kyç, së pari sepse sfidat e kontinentit ton kanë bërë që zgjerimi për sa i përket Bashkimit Evropian të jetë në krye të agjendës së saj dhe natyrisht pushtimi i Ukrainës nga Rusia ishte një pikë kthese, po jo e vetmja ajo. Pandemia COVID-19, shndërrimi digjital, shndërrimi ekonomik, të gjitha këto çështje me të cilat ne duhet përballemi dhe të cilat na kanë treguar që të ardhmen duhet ta ndërtojmë së bashku. Dhe kjo kërkon përpjekje nga të gjithë. Takimi i krerëve të shteteve dhe qeverive të Bashkimit Evropian në qytetin e Granadës, pra në Spanjë, krijoi edhe terrenin e duhur për këto diskutime, për se si mund të përshtatet Bashkimi Evropian që të jetë gati për një bashkim pra më të zgjeruar në të ardhmen. Ne jemi tërësisht të angazhuar dhe do të punojmë për një Europë të bashkuar e cila do të jetë edhe funksionale më mirë. Natyrisht ne kërkojmë nga procesi i Berlinit angazhimin nga rajoni që është hapi i duhur për
progres për ecuri dhe ne besojmë që mund të krijohen dhe të kemi gjëra edhe më të mira në të ardhmen. Natyrisht që ne shikojmë për shembull sektor të ndryshme, kemi parë edhe ministerialet që u organizuan përpara këtij samiti dhe që natyrisht në këtë proces ne kemi arritur rezultate në fronte të ndryshme, por e rëndësishme është që qytetarët të shikojnë arritje të prekshme. Së dyti, ne takohemi në një moment tjetër kyç për komunitetin ndërkombëtar. Edhe një herë Europa është një shembull i cili tregon që dialogu funksionon, që bashkëpunimi ndërmjet kombeve funksionon, që dallimet mund t'i tejkalojmë dhe që pajtimi është e vetmja mënyrë për të ecur përpara. Ky është thelbi, kjo është esenca e procesit Berlinit, por edhe e bashkimit evropian dhe është thjesht që ne kujtohemi në këtë moment gjithnjë më tepër për ato gjëra që po ndodhin, sidomos në rajonin e lindjes së mesme, që është kaq afër tek ne dhe që ka marrë zjarr dhe lufta e dhunës dhe e konfliktit është e kundërta e asaj që ne mbrojmë. Dhe për këtë arsye, unë dëshiroj që të ritheksoj edhe një herë që ne dënojmë Hamasin për sulmin kundër Izraelin dhe Izraeli ka të drejtën e vet legjitime që të mbrohet duke respektuar të drejtën ndërkombëtare dhe humanitare, por në të njëjtën kohë mbrojtja e qytetarëve civilëve është thelbësore, si edhe për të dhënë ndihmën humanitare atyre që e kërkojnë. Ne, tashmë, duhet të punojmë për të shmangur përshkallëzimin e dhunës dhe të rigjallërojmë të gjitha përpjekjet tona për të arritur një zgjidhje të paqshme të konfliktit ndërmjet Izraelit dhe Palestinës, duke patur parasysh që e vetmja mënyrë se si mund të zgjidhet konflikti është njohja e dy shteteve, në mënyrë që ato të mund të bashkëjetojnë në paqe dhe siguri me njëra tjetrën. Faleminderit. Faleminderit, Pedro. Me këtë fjalë përfundon pjesa publike e seancës son. Tashmë është koha për miqtë e mi nga Eja pa bën